Atëherë zoti po do të cilisht rezultati i takimit që patë ty së fundi me studentët? Studentët e konsiderojnë që deklarata e qeverisë dhënë nga Musa Ulqini është një lloj tallje me kërkesat e tyre, sepse ato që u shpallën dje janë shpallur edhe 9 muaj përpara, janë konsideruar si të realizuara praktikisht, ato asgjë prej tyre nuk është bërë. Për më tepër, janë shumë gjëra që mund të bëhet nëse do ishte vullneti durr nga ana e qeverisë, dhe që nuk duan shumë kohë, nuk duan 2 muaj apo 3 muaj si çdo instalimi i një sistemi ngroje. Por për shembull respektimi i autonomisë të universiteteve mund të bëhet me një vendim qeveritar, ku ato deklarojnë që respektojnë ligjin dhe të marrin masat në përputhje me ligjin që ekziston dhe që është në fuqi dhe që u dhënua nga qeveria Nano dhe që vazhdon të dhënohet nga qeveria Majko. Pra gjëra të tilla mund të bëhen nëse do ekzistonte vullneti mirë.